Anëtari i kryesisë Partisë Demokratike Belind Këlliçi deklaroi se në skemën e Inceneratorit të Tiranës është përfshirë edhe një kompani amerikane, drejtuesi së cilës sot po hetohet për mashtrim financiar. Këlliçi shpjegoi se në dhjetorin e vitit 2022, kompania MOM në Hollandë Inceneratorit i është drejtuar një kompani në Kaliforni për të financuar Inceneratorin e Tiranës me 100 milion euro. Kompania MOM në Hollandë Geogenix BV i drejtohet kompanisë Ethos Management Asset Management Incorporation me adresë San Diego Kalifornia, përfaqësuar nga Carlos Manuel da Silva Santos, me një dokument të quajtur Project Summary, ku specifikon se totali i investimit për ndërtimin e inceneratorit në landfillin e Sharrës është 141 milion euro dhe nevojiten të financohen me borx edhe 113 milion euro të tjera. Por drejtuesi kësaj kompanie, të cilës i është kërkuar financim për inceneratorin, në 13 nëntor të vitit kaluar është arrestuar me akuzën për mashtrim financiar. Hetuesit federal që kanë bërë ndjekjen dhe më pas arrestimin e këtij shtetasi, kanë deklaruar se ky individ, vetëm 29 vjeç, është personi që kanë ngritur një skemë mashtrimi ndërkombëtare në bashkëpunim dhe me individ të tjerë. Këlliçi bëri apel prokurorisë speciale kundër korrupsionit e krimit organizuar, hetoi edhe këtë pistë në çështjen për inceneratorin e Tiranës.